Tuzër. Ne sot kemi kryeministri i cili dënton të bëjë një komision parlamentar i cili tetoj punën e SPAK-ut dhe GJKK-s në lidhje me ato çka i prezumon që janë shkelje drejtë njeriu, kërkon që kemi një grup pune të ngritur i cili është riaktivizuar më së fundi me këtë dashurinë e ri gjetur midis Ramës dhe Berishës për ndryshimet në ligjet e reformës në drejtësi. Gjithashtu kemi edhe një deklarim të kryeministit në median e shkruar, i cili thotë që ankohet për agjentët e BKH-s të cilët bëjnë kontrole pa lajmëruar edhe në mënyrë jo korrekte sipas tij. Kemi edhe veprime nga ana e sekretarit përgjithshëm i cili trajnon në mënyrë publike të gjithë drejtorët e përgjithshëm ose sekretarët e ministrive të cilat i trajnon për mënyrën se si duhet të sillen me agjentët e BKH-s dhe me SPAK-un për kthimin e përgjigjeve apo dorëzimin e dokumentacioneve. Kto janë strategji të cilat Edi Rama i ka përdorur dhe i përdor për të treguar që edhe ai nuk është i lumtur nga fakti që SPAK-u po shirohet nga ajo ideja që mund të ishte në varësi të një elementi apo të një element tjetër, por po bën punën e tij atë për cilën ai është krijuar me ligj dhe me dispozita kushtetuese. Kemi edhe një palë tjetër e cila është hanë çdo ditë nga balkoni duke quajtur organizatë kriminale dhe me emrat përveshëm, të cilët kanë interesa të përbashkëta që është sulmi koherent ndaj SPAK-ut. Për atë çka tha Vogërt, jam dakord që për 5 muaj nuk ka pas parlament, ne kemi kërkuar që të ketë një parlament funksional në Republikën e Shqipërisë. Patjetër ajo çka morën të rithemeluarit ishte hiçgjë, ishte një mashtrim i madh, ishte ajo çka i ka dhënë Rama që në fillim të shtatorit. Madje Rama doli dhe me fituar ende, sepse ndryshoi ligjin për komisionet hetimore dhe e çoi në një nivel akoma më absurd hetimi parlamentar ndaj qeverisë. Domethënë majoranca përcakton se kush janë pyetjet që duhet i bëj komisioni hetimor institucioneve publike për të marrë informacion. Kjo është çmenduri, domethënë majoranca përcakton linjen e hetimit që duhet të bëj parlamenti ndaj vetë majorancës. Kjo është një marrëzi